Pas protestës së serbëve në veri të Mitrovicës, kryetari i listës serbe Goran Rakić i tha kryeministit të Kosovës Albin Kurti se serbët janë për paqë dhe se nuk janë të friksuar nga njësi speciale të Rosës që kanë mbritur në Mitrovicë të Jugut. Ne jemi vetëm, nuk na tremb, ne do të qëndrojmë me popullin ton, tha Rakić. Në të njëjtën kohë ai ka dërguar një mesazh presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, në të cilin i ka theksuar se nuk janë serbët ata që po shkelin marrëveshjen e Brukselit. Ju na kërkuat që të mos largohemi nga institucionet e Kosovës dhe të përmbahemi. Ne jemi këtu për t'ju dëgjuar, por do të qëndrojmë me popullin ton, tha Rakić. Ai gjithashtu tha se punonjësit e gjykatës nuk kanë shkuar sot në punë në mëngjes në shenjë solidariteti me kryetaren e gjykatës themelore në Mitrovicën e Veriut, Liljana Stevanović, e cila dje u suspendua për shkak se ishte në një takim të serbëve me presidentin Vučić me 22 mars, duke thënë se punëtorët u vetë pezëlluan. Në të njëjtin vendim kanë marrë edhe përfaqësuesit politik të serbëve, të cilët me iniciativën e tyre do të vetë suspendohen nga pozita e tyre në institucionet e Kosovës deri në një njoftim tjetër, ka thënë Rakić. Një numër i madh i serbëve sipas vlerësimeve fillestare afër 10.000 u mblodhën sot në mesditë në qendër të Mitrovicës së Veriut dhe bën një shëtitje paqësore për të protestuar kundër arbitriritetit të qeverisë së Prishtinës dhe shkeljes së drejtave të tyre themelore lidhur me ndalimin e votimit më 3 prill. Së pari serbët u mblodhën në sheshin kryesor të qytetit të Mitrovicës së Veriut pranë monumentit të Princit Lazar. Ata mbanin pankarta me mesazhe kundër dhunës së autoriteteve të Prishtinës dhe kundër shkeljes së drejtave të serbëve. Protesta në Mitrovicën e Veriut përfundoi në orën 12:40 pa incidente, pas së cilës qytetarët janë shpërndarë në mënyrë paqësore. Në të njëjtën kohë serbët e Gračanicës dhe rrethinës janë mbledhur në masë të madhe sot në mesditë me rastin e njëjtës protest. Disa mijëra prej tyre mbanin pankarta ndër të cilat më dukshme ishte ajo me mbishkrimin paq kundër dhunës së Kurtit. Shtetet e Kuintës dhe Bashkimit Evropian i bën thirrje Kosovës dhe Serbisë që të përmbahen nga çdo retorik apo veprim që mund të rrisë tensionet. Në të njëjtën deklaratë ata shprehen shqetësimin për rrezikun dhe për shkallëzimin e situatës në Kosovë duke u nisur nga protestat e paralajmëruar në disa qytete me shumicë serbe. Kreret e misionit të Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuara, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian thanë se ata marrin parasysh demonstratat e planifikuar dhe shprehen shqetësimin për rrezikun e përshkallëzimit ose dhunës, për të siguruar që këto tubime të mos bëhen të dhunshme. Lista serbe ka muhuar fuqishëm lajmin për mbritjen e rreth 30 autobusëve nga Serbia qendrore me qytetarë të publikuar nga portali Kosev dhe disa mediat e tjera shqiptare të cilët dyshohet se kanë marrë pjesë në protestën e sotme në veritë e Mitrovicës. Ne muhojmë fuqishëm dezinformatat e publikuara nga Kosevi dhe mediat shqiptare për ardhjen e autobusëve nga Serbia qendrore me qytetarë që është dashur të marrin pjesë në protesta. Në protestat e sot me parsore kanë marrë pjesë vetëm bashkëdhetarët tonë nga Kosova dhe Metohija, thuhet në komunikatën e listës sërbska. Lista serbe palemron se dezinformatat e tila mund të kenë pasoja të rrezikshme, të pavërteta që tentojnë të përhapen mund të shërbejnë si alibi për përdorimin e dhunës ndaj njerëzve të anduartat të cilët po protestojnë në mënyrë paqësore, demokratike kundër shkeljes së drejtave të tyre themelore, thuhet në këtë deklaratë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka përmendur siç i ka quajtur vështërsitë në lidhje me kërkesën e autoriteteve të Serbisë që Kosova të bashkëpunojë me OSB-n për mbajtjen e zgjedhjeve me 3 prill në komunat me shumicë serbe në Kosovë, transmeton Koha Ditore. Në një letër dërguar ambasadorit të Bashkisë Evropiane në Kosovë, Tomas Unio, Kurti ka vlerësuar se Beogradi në kërkesën e vet as që ka përmendur qeverinë e Kosovës për e ka quajtur organ përkas të qeverisë e Kosovës është për të ardhur keq që për derisa Kosova po punon në mirë besim
me bashkinë europiane dhe shtetet e Quintës për të gjetur një zgjidhje të pranueshme reciprokisht ndërmjet qeverive tone, strukturat ilegale të Serbisë po përpiqen të përgatisin dhe organizojnë zgjedhjet në territorin ton sikur se qeveria jonte mos ekzistonte, ka shkruar Kurti në këtë letër. Kurti theksoi se Beogradi në kërkesën e vet përdor termin votues me të drejtë vote në vend të votuesve jashtë vendit. Sipas tij është e rëndësishme që kjo përpjekje serbisë të mos legitimizohet ose nga autoritetet e Bashkisë Evropiane dhe as nga OSBE-ja. Kryetari i Bashkisë së Kievit Vitali Kličko tha se ruset kryen krime lufte në Ukrainë dhe se ata filluan luftën duhet të marrin përsipër dhe të mbajnë përgjegjësinë në kuptimin ndërkombëtar. Ne pamë se sa fëmijë, gra dhe civilë u vranë dhe infrastruktura dhe ekonomia vendit tonë u shkatrua plotësisht. Ushtarët rusë po vrasin civilë dhe kjo është arsye pse uniteti jonë është kyç dhe prandaj e gjithë bota duhet të vendosë sanksionet e forta ndaj Rusisë. Ne gjithashtu kemi nevojë për ndihmë humanitare, kemi nevojë gjithashtu për armë mbrojtëse. Ne nuk po luftojmë vetëm për mbrojtjen e qytetit dhe atdheut ton, por edhe për gjithë Evropën, theksoi Kličko. Kryeministri britanik Boris Johnson bisedoi sot me presidentin kinez Xi Jinping për situatën aktuale në Ukrainë, tani zëdhënës i liderit britanik. Biseda telefonike mes dy zyrtarëve erdhi në një kohë kur dhëheqësit perëndimor po i bëjnë thirrje Kinës që të përmban nga mbështetja Rusisë dhe sulmi ndaj Ukrainës, raporton Reuters. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha të premten se Ukraina dhe Rusia duket se kanë arritur një mirëkuptim për 4 nga 6 temat e diskutuara gjatë bisedimeve të tyre. Moti sot do të jetë i kthjellët me temperaturat ditore ende mbi mesatarën për këtë periudhë të vitit. Temperatura gjatë ditës do të jetë deri në 20 gradë Celsius.